medida de dívida jemi së bashku për të vlerësuar situatën tepër të rëndë me të cilin po përballet vendi lidhur me krimin dhe luftën ndaj tij. Në mënyrë të drejtë për drejtë dua t'ju komunikoj opinionin gjithë publik se shkarkimet e fundit të bëra në Elbasan pak orë më parë janë thjesht dhe vetëm shkarkime të vonuara, të cilat duhet të bëheshin 2 muaj më parë dhe sot ato bëhen nga drejtori i përgjithshëm i policisë thjesht dhe vetëm për të shmangur vëmendjen nga droga që ka përmbytur vendin dhe sigurisht për të hequr vëmendjen nga ngjarje të tjera tepër të rënda. Gjithashtu është shumë e rëndë që në këto dënime kolektive po u bihet në qaf edhe policëve dhe drejtuesve të ndershëm policisë, duke përzier me ata që kanë qenë të përzier në llumin e krimit dhe trafiqeve, duke rikonfirmuar standardin e shëmtuar dhe poshtrues të kësaj qeverie, që ata që luftojnë me krimin dhe denoncojnë atë, siç ishte edhe rasti i Ditan Zaganit, burgosen, arrestohen, persekutohen sepse i bëhen pengesë krimit dhe trafikut. Është fare qartë që i shkarkuar i parë duhet kishte qenë Haki Çako, si ideatori, frymëzuesi, mbështetësi, jo vetëm i trafikut të drogës në Shqipëri, por dhe shkatërusi dhe autori krimit elektoral të 25 qershorit, ku krimi mori në dorë zgjedhjet dhe jo qytetarët. Pikërisht për këto arsye të mëdha, ky nuk duhet të ishte më asnjë sekond detyrë, sepse me atë në krye të policisë shqiptare, shqiptarët janë pa polici dhe rendi është pa asnjë element sigurie. Përkundërzi, të vetmi që janë të qetë janë kriminalët dhe trafikantët. Gjithashtu, ju pohoj me bindje plot se këtë veprim kryeministri shqiptar nuk mundet dhe nuk do ta kryej dot kurr, pasi ai trëmbet për vdekje që të bëjë një shkarkim të tillë, sepse ashtu siç thotë një film i njohur shqiptar i cili flet për lugën e çorbës prishur, përkundrazi, kryeministri ynë ka ngrënë një kusi plot të çorbës prishur të krimit dhe trafiqeve deri në lugën e fundit. Sigurisht që drejtësia shqiptare do duhet të veproj me shpejtësi të jashtëzakonshme pasi ka qenë dhe është tepër e vonuar në veprimet të drejtë për drejta, konkrete, të cilët i japin përgjigjen e merituar dhe ballore kësaj situate shumë të rëndë. Jo vetëm duke filluar hetimin që nga kryeministri i vendit, i cili është drejtë për drejtë implikuar në këto afera dhe autori i shkatërrimit të zgjedhjeve të fundit 25 qershorit, dhe kujtoj këtu që një denoncim i qartë i bërë publik dhe i depozituar është ai për deklaratën e lënjes policisë të funksioneve të saj dhe vënien në dispozicion të zgjedhjeve dhe këtë krimit elektoral. Gjithashtu i duhet t'i jap një përgjigje të menjëhershme skandalit të jashtëzakonshëm që një vend i NATO-s ka bllokuar e shuar radarët e tij të kontrollit kufive për të hapur autostradat e drogës, dhe kjo dhe ngjarje të tjera që implikojnë kryeministrin, po dhe ministra dhe ish ministra, materialet dhe faktet të cilve janë në njohje të prokurorisë, nuk e bëjnë atë që të veproj me shpejtësi të madhe pasi dhe minuta nuk pret. Jemi dëshmitar që vendet mike dhe partnere kanë ecur shumë shpejt, kanë ecur përpara dhe janë ata që kanë vënë lëvizje situatën, ndërkohë do duhet ndodhte e kundërta. Megjithatë, nuk ka kohë për të humbur dhe duhet vepruar me shpejtësi pasi Shqipëria është sot më e kërcënuar se kur, dhe qytetarët shqiptarë janë më të kërcënuar se kur, pasi si asnjëherë në historinë e këtij vendi, krimi ka uzurpuar qeverisjen dhe qeverisja ai nëpërmjet të kollareve shumë gjyshe të atyre që ulen në karrigen e kryeministrit. Ju faleminderit gjithë.